Bom, vi ska bara bästa mormor. Ja, någon. Ai eu pe nere cu bădel me ble 50%. Ia cruit nere cu pe veti. Ta man, va. E de cu ta merz, ne njonim ka thon. Ha merz ha kryt kemi. E qysh me ta dhonu në kryt tem? E di sa kom investu une, sa kom studiu, sa kom ledzu, sa kom punu. O e di o nejm bashk, po qa ta po kam qe me mor. Ble kur ta, me at nuk rrën me gjitha. O nejmu. Kjani po do se mi njëve si kish lave. Kje kom po dhvite vaj salim bis. Qysh me marru në kryt ton? Fat krejt. Ça ta de nai sa ta jam si kush thot? Ja ne sa ky smet çka po tham. Ne sa ky sa trunit nuk është të bo. Ne sa ky smet mi tak, janë rrojm kryt na ime çka po tham. Ku me pas sukses me krytam? 6 gjuhë 7 i fuli. Ha, 6 gjuhë na im, gjermanisht, polonisht, rusisht, hungarisht, italisht, anglisht, këtë flas. E? Trrr, edhe gjuhë ja po merr me fjalë. E, ta flas edhe gjuhën me gishta, kështu. Qysh me gishta? Ki më knosh të fol me miris, ka nevoj me bozhuru më herë, që ban trak tak, dvjen shpi. Qysh me gishta? A, nduke si kum, a? Si kum vesh brek, nduke ti s'kum harru na im se di, nësat ko gole. Ja. Vesh me gishta na im fler. Ja, ti kujdesis me gishta, qysh, hajt, me na demonstru, për shembl. Pu? Unë e ja kum dhon njonit 1000 euro, pu? Edhe ajs mi ka këthy hesh. Pu? Qysh e thu me gishta? Qe, ti, këti, a kë, ty, E nëse se merë vesh qëton? Nëse se merë vesh qëton, ja ban qëton. Po me bëmë shme marë vesh edhe qëton? Me se murë vesh qëton. Ku që në e përdi qa? Ta, që në mërë vazhëm bëllë. Ku, ku mo bëjë që edhe s'po bëllë atë rungë edhe... Nuk moj kur qysh me në rrë kryt me ty, me shfar kryt. Ikë më se më lenë mi hiria krejt. Ku shtë lenë? Jo bëna im sa për tutër për kryt ka nejta, jo kur vëllo. Jo erë në ofë kjo të posë, sa për të kjo. Aj, në bërë, të gjitha të gjitha të gjitha të gjitha. Pa, qëfar të rungë, qëfar kryu kiti? O, ne me kam kryu të mirë pasha zëtën. Vesh një plok, pak, atje në Gjermani një grua, këm posë, më ka prish të rungë të më full të veshë, la, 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 vazoni, shko. Ma merë ke menja si si. Prish më ka të rungë në e. Kukur balë. A mos u nalë ke lërë hitës, nërë të tërë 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 ka, ka valë. Mirë, tjetër behonë, që ka të trunë e? Behonë, s'ko, një veshë e kam pak nuk një një fërë na emë, po? Do të me posë kujtë se të thirën, thë një, ja, na emë ti bëni një. Tërë. Edhe një synje kam pak problem, ha? Me synje na emë pak që kërë shmajti, do të moru se ja ba grave me synje që të është i halit, kur valë është. Po? Jo, për të shka bë edhe dhe hunën, e, hu me hunë kam problem nejmë. Do të me posë kujdes se ishte hunë ka masi ke hunë a jam. Vish për hunë, ta në reqëm ka lajtë, ta në reqëm. Qysh për mirësohet? Për ti thejshin hunë gjinja. A po, a? Ja po ti ma i kam njërë. Po, valo, edhe të ka të bedi shka. Goja për të nuk punë në mirë.
Që kjo njerëve që i e performanta të goja bal, po? Nuk punën bal. Ka që këmi shfu, la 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 e banë mund. Edhe banë edhe hanë. Atër e hanë njerëve që banë. Kjo që banë nga tani, ja po të hojnë bal. Nëse i hojnë kokat, po? E dokumentat? Ja s'ko nevoj, heç bal. Se? Ja s'ko nevoj, Allah po do të miru dokumentat nëjnë. Ha? Po se këm vjedh me i farvenim ka kop kamera. Adreqin bërk qojnë, njëk, njën, e dyta, që ta kryjnë, du me më shenë një kredit se t'kopin për mund shtim. Ha? Dhe në fytë jëm hi bal. Edhe një dy vena dërzan jam për një falu, për një pazorëm kanë shti. Po, a? Po, Allah se hanë. E tjetër behon e kështu lidhje me kryje? A, po, bal, njën më të ato pëta ka të zezet bahur, kë farnerve nuk të prapanica kënë së punën hes nëjmë. Po? Do të kënë kërgjës, po kur farë kontrole. Ja, ajo musëm duhet. Jo, duhet nëjmë se të pështë po edhe në një qënë bura. E bërë, po? Po, t'hide. Në gjerë shurkesh. E, mund me të pështu edhe e furt nëjmë. Dëgja, më vjen shumë keq. Po? Nash një mënyrë nuk më vjen rrokurit me ty. Vallai ndesh tani. Me çfarë kryesh? Ti u duhet nën. Çfarë kam thënë miri? Keni më ardhur me mlu tani edhe. Tre bla. Ja, ja, bla. Ja, çe çe. Tani mia unë. A ti ti ti. Ne kemi kaluar në një moment tjetër. Tani më siç e dini pjesë të bërë se spektaklit tonë është bërë loja shpërblyese që organizon Petrol Company. Lora, filojme një herë në saj, përzi e Lori, ka metë, sa metë të rëmë pe i këtu në herësit prej Telebingos. Numrit të 19. Numrit të 19. Numrit të 19. Hajde! Oja, oja. Tek, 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 tuk, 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 tuk. Jepja numërën Lorës. Mirë se erdhe? Mirë se gjej. Si e? Mirë falëndit. Emnin? Isa Goshi. Isa Goshi. Gasha? I furt? Guri? I gurit. I gurit? Po, mirë shumë. Isë tërhiqe një... Zarf? Dhe, a ki fatë kështu heqë një jetën e përdeqme? Mikrofonin. Kam. A, kam, a? Ju edhe fort po mirë. A ki nejkon të shpia, mos po fletë pa lidhje të nej... Ja, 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 lirështë. Mije se... Po hona nej farë... Nej farë... Stupësja nej farë, ja, ja. Ja të gasht e gurit, ja. A të gasht e gurit, jo, a? Po mirë shumë. Kështu... Qa ka fituna, ja? A ju një mund të shpia një herë me i lakë shtu gjoma të senet e këtu, ja? Laj, se kam fort, për qefi. A vetë, a vetë gjatë të të guja? Nuk më shkon heq. A jo, a? A nuk shkon heq? Jo. Ani mirë, këtu, buzqeshim bashk, gjithmon, me Petrol Company, uj gjomave 3 litra. A ki makin? A, me që ti makin, e të jetëm këtu, i lonë vetë, a jo, ti veqja qëtë. A nej përshëndetje, nej diqka, nej? Jo. Atër të falim derit, me duar të rokitje, falim derit shumë, e cim tukje me një numër tjetër. A po, a? Ah, me qefe kishe morë vetë. Numër 26, nëjë. Regjisori, numëri 26, 46. 46, oj, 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 oj. Emrin, mi emrin, numërin letër njoftimit, notat, në cëllën klasje, emrin e mësuses, mësusit, drejtori shkollës. A, sa klasë. O, nalë, na emë. Një manuar beja, jënë klasën e gjashtë e një. Në klasën e gjashtë, një. Në nishë aty, ja. A e në zonë si mirë? Po. A i ki këtë pesë, apo? Ka pak. Ka pak, ka pak, ja. Mirë shumë. Gjeva një zarë. Do hiqë një zarë. Maja. Cëllin dush. Busjeshim bashkë gjithmon. A dilin qytet me print me familje në herë? Po, ka njerë. A, dili ka njerë, a? Ka njerë. Kushe pagun, babi a ti? Babi. A babi, a pse? Që që një ndru, merja kuletën edhe? Ja, ma mire ka i kontrolin. Në realitet ti ki një rast shumë të mirë. Këto ta ofërën Petrol Company, një voucher, busjeshim bashkë gjithmon dark për dy persona. Shko një thu babit edhe momit një darë për ju të dyve e kam. Unë për juve e ju për mua. Në të fajtu e baki. A do në me përshëndet i kam? Ju. Heq! Heq, mëse përshëndet. Falim derit, shpërblimi për ty, mikrofoni për ne, me shumë duar të rokitje. Kërkutje me lojnë do në shpërblysen. Lojnë, nisja, përzije me njëherë. Ti përzije, unë e kënoj. A, për me përzije, e pritë, për me përzije, përzin kulja. Pritë me, pritë, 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 sa shpirti, numërin 26.
Numri 26. Haje bol. Hajde go. Haje bol. Ai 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 ai. Emrin, bëmrin? Rion Jashori. Rion Jashori, Rion numër 26, e dhurojmë numërin tej, ofro zgjidhjen. Rion ka dalë çano. Për haj. Për haj. O mos e përdor çan fjalë se kam tak put. E ja ne kam çanin. Rion, në klasën e? 4. Klasën e 4. Me gjithan cilën i bjen? A, ke hikë një në pesën. Bukur shumë, ne i simpatia, ne i dishka në klasë aty, jo? Vesh më suksën. Ne i farë simpatia, ne i farë. Ja. Hmm? Ja. A jo, a? A, mirë shumë. A në zonë si mirë? I shkëllqyshëm? Ka pak. Ka pak. A, sa pak. A, zbobën që ka posë që të bëjtë e jakë. E, për mirë shumë. Babi, kështu kërë e lutë në herë me të qumë me makinë dikun, pa problem, mirë një vesh? Ka një herë. Ka një herë, a, merë një vesh. Qëfar makine keni? BMW. BMW. Wow. A, se kemi Rahimin këtu, sa ime një herë 221. Ha, a i grohë, babi, që ashtu një herë, ja? A jepë fort një herë? Pu, pu. Ka një herë po, a? Që a i thotë mami, ka dalë mërë se na myte, fmiti kin kërë, hej, o të njërë. Babi, ka zi mama, ka dalë. Zi mama i ka këtë babi. Zi doj, ka baba i tjenë. A po? Mirë shumë. Voucher, busqeshim bashkë gjithmonë, a busqesh shpesh? Po. Kur se rrihin. A? Kur e shenë kalemin, atë qeshet me te? Po. Që thuë qërë kjo farë? Pe... 20 euro derivate. Bravo. Aja, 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 nga Petrol Company. Ha, voucher me 20 euro derivate. Kjo është për ty? Ne i falë, do në me përshëndet dika, na. Po dua të përshëndet. Ma ofër, ma ofër? Gjogjin tam. Gjogjin, o gjogjin të përshëndetim, ha? Përshëndetje. 50 euro gjithja të ti përshëndet. Gjema një ko. Mikrofoni për neve, shpërblimi për ty, Duart Rokitje. Numëri 14. Numëri 14. Numëri 14. Hajde. O, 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 hajde me Duart Rokitje. Së në nga kulës që tu, këtu. Rritë me si prek kulët. Kulët, më si a prek, më të fërë. Mejdi Goshi. Mejdi Goshi. Mejdi. Që që i Mejdi? Mirë. Qëka jemi profesion, Mejdi? Ndërtim punë, ndërtim tari. Ndërtim edhe ti. Bukur shumë. Ndërtim punëm së të boshë. A, mirë shumë. Edhe, më thua, je i martuar? Po. I fejuar? I martun, jo. A, i martun? Po. Se desha me kalun atë pjesën e dytë, me thonë, pëse s'pegjon, jo? Je i martuar. A, i martuar, a? Ku ke zona? Qa bone me dikështu? Hej, maj. Kur gjokështu? A, kur gjokështu vjetë? Sa fmiki? Dë djemë. Dë djemë, o! Mirë, a këtu jenë dë zorfa, zhjithë njëri. Dë djemë, dë zorfa, ti zhjithë njëri. Shqyrë që asë një herë, ishala kur njetë nuk bjenë me zjedhë cilin, se i ketë të dytë, sigurisht për zemër, a? Po. Mirë, shumë, qëfar makine ki? Një Ford. Një Ford. Voucher, busqeshim bashkë, gjithmonë, me Petrol Company, ujtë gjomave. Përbimi për ty, mikrofoni për nja, dojë për shëndetit, kanë. Përbimi për ty. Falinderit për krejt, kjo ishte për shëndetja. Shumë duar të fikje. Në numërën e fundit, në është numëri 64. Numëri 64. Numëri 64. Qëka e nëmërë këta, djemë këshu të mirë që përna vinë? Emrin? Djarë. Djarë, djarë, djarë. Në klasën e? 10. Të vetën? 10-4. A, 10-4. I mirë? Mirë. I shkëllqyshëm? I mirë. I mirë. Unë ole vetë aty, a? Pse, po të pëlqenë që aty si në mes me nejtë? Jo. Mirë ishkun ma naltë, po... Ha, s'po veza? A, s'po vërglot? A, s'po dalë, mirë shumë. Qëka me jetë një zarfë, tashi? Qëve ndush mërë, ndeshaton, ndeshton. Ndeshaton, ndeshton. Atëherë, preke pak se punë fatja, din. Preke dhe këto. Bukur shumë. Preke dhe që të balja. Isim tutje. Në ma sokë kam që. A, je bo marak mi anismi i mojtur të... Për i dhënë makines, ha? Po. Të shoferit. I po marak, ha? Po. Me i dhënë jërë, pa problem. Se veç me shtim balka, alo e jo. A me leje, a pa leje, ja merë makinen bops? A me leje. A me leje, pa leje, me vendimin tënë. Mirë,
e ke gzu veten edhe familjen me 10 litra derivate urime pej Petrol Company. Faleminderit. Korrekt, korrekt. Ju jemi shëndet të mirë, e bukurosh që je e gjithë të mira të jetë. Faleminderit. Na jap mikrofonin, shpërndimi për ty. Jemi këtu në fund të lojës përblyse, të cilën për çdo javë në spektaklin tuaj Odeon, këtu në sheshin e fjalës së mirë, këngës së bukur, realizojmë ne, por në realitet, mrapa krejt kësaj pune, kësaj gjëje të bukur që ndodh para jush, qëndron Petrol Company.